dridhen të dy, Beatrix la Big Brother për të takuar njeriun e saj më të shtrenjtë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Emocionet e forta ka sjell gjatë spektaklit të mbrëmshëm surpriza e Beatrix Ramosaj, e cila u dërgua në Pallatin e Kongreseve për të ndjekur live performancën e të vllajit Albanit. Beatrix nuk mbajti dot lotët kur hapi syt dhe pa të vllajin e saj në skenën e festivalit muzikor në RTS, por gjithashtu edhe Albani filloi të dridhej kur pa Beatrix dhe u shpreh se nuk po besonte syve. Në performancë ishte Alban Ramosaj bashkë me të madhin Gjergj Lek që përcollën emocione pafund. Pjesë nga biseda Ardit Xhebrea, është triksa jote aty ka ardhur surprizë për ty. Beatrix, duke shumë bukur, o zoti madh të dua shumë. Albani, o zoti madh po pse ma bëni këtë? Beatrix, jam shumë e lumtur që jam sot këtu me ju, e kam ndërruar të shoh Albanin aty me ju. Albani, o jeta ime të dua. Beatrix, Alban mbyte, jepe më të mirën si çdi ti. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.